Dhe kushimi një për me folë për atë burë të madhë, alejhi salatu wa salam, nuk ka njeri në ftyrë tokës, i cili meritan me të hypë të jo barak më shumë, se sa kënë njeri, alejhi salatu wa salam. Dhe në ka marrë dënja një pjesë të madhë edhe të shpirti tonë, jo vështë kohës tonë, e pejgamberi sallallahu alejhi wa salam, në ka dhonë një garanci të fortë, sa të ftyrat të cilat, i binë zotit në seshde, haram i ka gjëhnemi me hangër ato, la ilah illallah. Haram i ka me hangër gjëhnemi ato ftyrat të cilat i binë Allahot në seshde për atë arsye. Allahu na falë për gjëhnemit, ja rabel alemin am në stoft, ata muslimon, e mjerësh do të ketë për muslimonve, të cilat do të hinë në gjëhnem, la ilah illallah. Edhe nëse hani gëlti gjëhnemi krejt, ftyrat e tyne nuk ju kallën. Gjimtyr të trupit të cilat kanë ranë seshde, nuk ju kallën, nuk ju digjen, la ilahe illallah. Në ftyra muslimonit të rëgën në ftyrë se i bjenë zotit në seqde. O ftyrë që nuk e madhërën, dhe kanë përpës Allahot a zëvëgjel. Allahot i bjenë seqde, ati në nështrohet. Pra ta dhe të pëshën zemra, se është mbushne me nurë dhe me dritë. Dhe nurë dhe dritë a imanit, a imanit është në zemrë, i reflektohet muslimonit edhe në ftyrë. Edhe në ftyrë, dhe sa ma fort, i fort e me Allahon. Sa ma shumë imani i fort në zemrën e ti, i qëtë nuri dhe dritë ma shumë ftyra, sa që nga njërë të mushet mendja në piknate, në rësirë, të mushet mendja ftyra e tina bënë ma shumë dritë, se sa drita cila është një quajmë lampë. Por ata ka thamë për ftyrën e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallem, e ka qenë ftyra e tina, më ndryquar se sa hana lejlit e lbedër, se sa hana në 15-shen, apo kur është hana e plotë. Që është bënë dritë dhe nuri, hana, la, ilah, illallah, ftyra e ti ka bënë më shumë dritë se sa hana. Nuri dhe dritë, alejhi salatu o selam. Me folë për personalitetin e pejgamberit, alejhi salatu o selam, e që ashtu është emërtu edhe kjo këta kemi sotit, nuk diskutohet se është knaci, është ëmbëlsir, por nanën tjetër e me këqyrë, kush jemi na, për me adhon hakin ati burrit të madhë. Dhe kush jemi ne për me folë për atë burrit të madhë, alejhi salatu wa salam. Kush jemi ne? Për ajo është i madhë, ajo është shumë i madhë, e ne jemi shumë të vegjel. Ne jemi shumë të vegjel, la ilaha illallah. Dhe që shkanë thonë, ulemaja, nëse ka ndonjë një njeri në këtë dynja, një njeri në këtë dynja, nëse ka pasë dhe ka, i cili meriton që të gritet lartë të veçohet për këtë krijesave tjera, ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur ka ardhur Gjebraili, ka thonë Enes radhiyallahu anhu, kur ka ardhur Gjebraili me Borakin në Mekën, harimin e Mekës në çapën e shajit, në Mekën e bekuar me marr pejgamberin me veti e me qënë kutë se shërif në Mesjidul Aqsa, e me falë dy rëqate me pejgamber të Zotit, e pas të e me ngrit lartë, e me shku në miraz më safir të Allahu, si kurse është rëndu pak në Borako, e i ka thonë Gjebraili, qka ki? Kjo është Resulullah, nuk ka njeri në ftyrë tokës, i cili meritan me të hypë të jo Borak më shumë, se sa kë njeri, alejhi salatu wa salam, nuk ka njeri në këtë dynja, nuk ka njeri që lindi kje tokë, e që është më i ëmbël dhe më i mirë, e më i shtrejtë se pejgamberi alejhi salatu wa salam. Nuk ka njeri që rëziti këtë dilë ndo njëherë, se kur lartë madhërinit, se kur se personalitetin e ti, alejhi salatu wa salam. Të folur për pejgamberin, jo vetëm se është tim shumë e gjanë, po edhe aqë e ëmbël, mirë po edhe aqë kemi nevojnë këtë zamanëve që anë ti. Kemi nevojnë mëslimën me folë pejgamberin shumë. Sikur se, Allahu na falë, e kemi lanë më rapa deri dyku personalitetin e ti. Sepse, që të cek e fëndiju më heret dëgjytur të mvolvuar në këtë dynja. Dhe në ka marrë dynja një pjesë të madhe edhe të shpirtit tonë, jo vështë kohës tonë.
dhe shumë flitet për personalitetet tjera këtë dynjas, në përshpia tona, flitet për artista, flitet për kontare, flitet për politikane, flitet për lej-lej njerëzish, dhe fëmija tonë sot trohat vogel imsojnë emnat e gjithkujna, emnat e njerëzve, më zvet për ta heq. Ndërsa në shpia tona pak përmenet, emri pejgamberit aleyhi salatu vë selam, pak përmenet, fëmija tonë din, për mësë me thonë dhe gratë tona, din për plet artiste, plet seriale, din për shumësene me kalzu, por pejgamberin, sallallahu aleyhi vë sellem, pak din, a nuk është marrë për neve, a nuk është në një farë mënyre kë nuk me kesha me kajt pashat madhin Allah, a nuk është në një farë mënyre si kurse jena njëja, ke pa i njëti, nuk ja din fort një metin kër gjofët, nuk ja din një metin bukës, e kë fëkaraja thëtë, Kësë për di ka një metin bukës, pa në rëj, apet baki bëhet njëjtë. Qësh bëhet një me lanë, me nashkallu pejgamberin aleyhi salatu vesselam.